se goret në këmira esmu. Po mi edhe ka ere harraj se ama bala qëhet këm qit pak me shetite me. Qka me shetite me? Po ti ti ki haru një tonë kur e kanë romantik bre. Po ti ti... Pse po thu bre? Si po qysh pse po thu? Mas pari durin si durti nuk e kop si ata që janë të dashërum. Ata që dashërohen i hapin gishtat, hapin gishtat, kopën qështët edhe hecin të u knoq, të bëzqesh. Të këshur ka jarë njën i tjetërin dashërum shumë nër vetla. E di, atë këtë të këtë kërë e recitesha për shemët, të isha livadhi, hona, dili. E, vak, të vak, ki recitu, pa, ki recitu mo, ki haru. Po, tash kanë fillu kushtet, asimetri. Pa, kushtet, bre, pa leje po është zotin. Ti, tash ki haru gjithë shka. Edhe pak më dhëtë me të ndru po është zotin. Me të hjep ty, mi morë një dytë jërë për ty. Hajgore, po vaj, vishë të qyrë se kohë kushka. Kishe për një bej, di që hajgore, se po ta me bo nominun. Po, po, vëq, Hajde, hajde që, të këmë qitë pak muar këtu, hajde këtu, e luhotum, e në mushim i përkujtu këtu një herat këtu. Këshyre, veç, po më vjen diçka mirë, se në rëthon atyra e diti që atë kësha bo. Po po më vjen mirë që më kipru në huloqa, me ma përkujtu atë fajrë i njën, atëherë kërë dëshim si tinza, kërë veç që këqyrëshim e hulashim, që ata se ja për tjetër se. Në më shkajshim bubreca, së të në rëknej, që një farë një farë lezit, një farë... Hajdi, që aki... Ollo, ollo, si që në e që i funin, më stanin, i këndesh të rënirë katë për funi, se i afto. Qashtu? Qere? Unë gjë, hajdi, a më në hybë në ta. Në ta? Po që së moj, si në ty, si në këta një. Ha, që? Që? Ha, u knoll që? Isha odla në është rina pak që shtu, po isha odla dhe janë nëna jute nuk vënuhet. Qka nëna jeme? Qka asë mund është pa e për me nënën te me kur? Gjithë më nëna jute, qka të të pengu nëna jute? Po je përna përzit njët ka një herë. Po nëne kom, normal që përzit, qa me nëve ti? Ajo nëna jute, halo të shpia, të nejt, të hongër moka, shru që të sojnë ajo në shku, më t'i papa, unë e halo t'i kur gjëjtë që më t'u thonë, peri, duraj e pengoj, të natë mira të kaloj me Thomas Smithi, ti në nënë teme hiqë, asë në duraj. Pe di, po, qka? Po më shkën nerva. Qka për shkën nerva, nëna jeme? Po më jetë e ka dole se, që u vënu, që unë dhjeshtë të mja që di kofë, tani qysh më të përbunë. Ja qëtë kofë ti, qysh jo, ja qëtë edhe mirë bile. A e ki po rruga, a kur shkojnë anë adiku në nisëm një gjysë ore për para. Po. Se rruga o rrugë, ku i dihet? Po te, unë im nisë një ditë për komaran, ku më rrinë tek të shumë. Qysh të telefonit? Alla? Po? Po, unë e jam, po. Qka? Qka po thu, bre? Kuku, kuku, qa u ba u kënoqe, a unë kive, ma ka shke nonë në autobusi. Kuku. Nona jote, nona jote, që nona jote nështa po kënoqesh, najherë nuk po të shkon më nërva. O, kuku për mu, bre. Nështë nuk e ka shkerë shumë. Nështë e ka mytë krejtë, o, kuku. Hajtë se... Po shkaj në smetalë, po shkaj. Hajtë ti se unë e po shkeme gjenë një doktor njofë shumë. Hajtë e s'ma shpitë se shkume, o, nona jeme. Shuvi se më duhet mi e du mu bo. Ev, ev dësh, ev zat. Ej zat, o ljua që kërë bje. O ljua në ljua. Lume në që t'i, t'i... A që këmë, mos a që këmë, mare! Që këmë dhe u këtë. O, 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 Bom, isso?
A ke lohash, ha? Se? Që e të bëhë të autobusit? Pipothi autobusit. Qysh pipothi autobusat? Ku i poth njere autobusat? A je mendja, shka je? Se po të qim të nua? Se sa njera, ec. Hej, ka dole. Hej, autobusi. Re di ke që në ashti po thim të nua. Kjo dita jeme ma e gzushme në bot. Në bot? Se? Po, që pipothi autobusit, që po të kalzaj? Njoni për qitynë e autobusare, po? I karo dhjehrës teme e ka bo lëm, po nuk e disha cili ho, e i kumë një ketë malim. Po, ecë mërë pituit poshë familjen, ti s'ko kjo normal e lajinë. Shumë, jetës, oha, e lëtë, hopa, na, se gjie. Ha, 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 ha.